Autoritetet e Ministrisë së Brendshme, të cilat po monitorojnë procesin e aplikimit të qytetarëve me letër njoftime, po përballen me një fenomen ndoshta të paparashikuar. Në shumë qendra, mjaft vajza dhe gra të besimit musliman kanë refuzuar të fotografohen pa perçe, ndonse në kundërshtim me atë çka parashikon rregulloria e këtij procesi. Vetë zëvendës ministri i punëve të brendshme, Ferdinand Pone, e quan të papranueshëm një pozicionim të tillë të kësaj kategorie dhe paralajmëron se ato do t'i nënshtrojnë sanksioneve nëse refuzojnë aplikimin. Personi në fotografi, personi në fjalë apo persona të tjerë duhet dalin sipas një standardi biometrik, që do të thotë duhet duken veshët, duhet të jetë zbuluar, të jetë e plot fotografia, nuk mund të jetë e pjerrët nga njëra anë me kokullur, nuk mund të jesh e buzëqeshur, nuk mund të kesh sytë mbyllura se maten bebet, distanca e bebeve me radhë. Dhe në këtë sens, atje ka një standard se si aplikohet. Do t'ju lutesh atë gjithë qytetarëve që ta aplikojnë sipas standardit. Ndryshe nuk është dokumenti i tyre i besueshëm apo i pamë biometrike dhe nuk bëhet. Sipas ekspertëve, mbulimi i një pjese të fytyrës nga perçet cënon elementet e sigurisë së letër njoftimeve dhe pasaportave të reja biometrike. Në fakt, kjo nuk është hera e parë që mbajtja e perçes kthehet në objekt debati mes kësaj kategorie dhe institucioneve të ndryshme.